Mere qitë poezia të poetve më të shkath, më të aft, më orator në historit njëzimit, që kanë përshkru ndjenet e caktuara që i ndi njerin situatat caktuara kur është me dikën që e dënë. Mere ato me njën. Mere përshkrimin e devotshmive që kanë folë për përjetimet e namazit natës kur vetëmojnë me Allah në Zogjela. Edhe shika pastaj cila është jeta për një me reale, ku është knetësia për një me aftën. Edhe Allah Gjellona në surën Sejdë, ku përmen knetësin e namazit natës që apo të të gjafa gjunubum anil medhajja, i lojnë shtratin, e lojnë grotësin, e lojnë knetësin, e lojnë ratin e gjumit të gjafa gjunubum, ngritën, largojnë trupin nga shtrati, për me lutë Allah në Gjellewala, për me adhuru Allah në Gjellewala. Fela ta'lemu nafs. Shiko Allah po thot, nuk ka shpirt mbi fytyrë tokës që e din çfarë knatësie këta përjetojnë. Nuk dini jo. Ju nuk dini knatësinë që e kanë këta, nuk dini jo. E kuptot? E Allah, emrum ilan ghayrullah, mos keni me zot tjetër që një me kur pa adhuroni shpirti po i kënaqet. Mene po i qetësohet. A ka kësi Zoti? Po s'ka vllazni, nuk ka. Shikoni vete kur do qoftë. Apo janë pretimet momentale, formale, me pasoja pastaj të komplikuara, të vështira, me depresion, me strese, me ngarkesa. Ai që Allah në adhuron. Shikoni pretimet apo. Veç me lexu krahasimin që Ibn Qayyim rahimullah e përmend mes atyre që doin mu qetësu me muzikë edhe atyre që qetësohen me Kur'an. Tjetër dunja u krejtë. Jo dunja, tjetër dimension, tjetër nivel komplet. Ka një që e ngojnë për mu qetësu, apo për me përjetu nga tingujt e muzikës, apo. Edhe ai që kënaqet në Kur'an, fjala Allah të zgjatë. Hal yastawiyani mathala. A janë këta të njëjtë, a janë barabartë? Korrallë. Është çështje vallahi që njeriu e ndyt vetën e tij, duke u shkarravit në mbeturit e ndryshme të dunjas, duke eksperimentuar me jetën e vet, duke u bart herë një kuptim, herë një adhurim, herë një idhull, herë një drejtim e kështu me radhë, në kërkim të diçka që nuk ka mundësi kur me e gjetë, përveç se të pragu adhurimit. E pa mundshëm është, nga sa Allahu ka gjykuar që shtopë.